أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا اذكروا الله ذكرا كثيرا وسبحوه بكرة وأصيلا. هو الذي يصلي عليكم وملائكته ليخرجكم من الظلمات إلى النور وكان بالمؤمنين رحيما. تحيتهم يوم يلقونه سلام وأعد لهم أجرا كريما. يا أيها النبي إنا أرسلناك شاهدا ومبشرا وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا. وبشر المؤمنين بأن لهم من الله فضلا كبيرا. ولا تطع الكافرين والمنافقين ودع أذاهم وتوكل على الله وكفى بالله وكيلا. صدق الله العظيم. Vërtetën Allahu Gjellëshanuhu, në emër të Allahu të gjithë më shirëshën, më shirëvërësit. Falëndërime dhe redhërime tonë gjithë më shoshin për Zotin tonë, për shëndetje tonë, më të mira për herë me salatë dhe selamë, që oshin bizotëri unë tonë, pejgamberin tonë, Muhammed Mustafa në Alehi, salatu dhe selam, bi familjen e tim, bi shokët e ti të ndershëm,
dhe mbi mbar ata që ndjekin rrugën e tij gjatë ditën e gjykimit të ndërtuar të shikues, vëllezër dhe motra, kudo që jeni na shikoni nëpërmjet ekranit të TV-së, ju përshëndesim nga studiot e TV-së nga shteti prezant në përshëndetjen më të mirë. Assalamu alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Paqja dhe mëshira e Allahut xhaleshanu qofshin mbi ju, mbi familjen tuaj dhe mbi mbar shoqërinë tonë. Me të vërtetë këtë ajet e Kur'anit sa do pak të cilat i lexoj për neve Hafiz Daud el-Lezi na bën që të jemi në njëhien e Kur'anit familjar, na bën që të jemi neve dhe ta kujtojmë pejgamberin tonë Muhammed alayhi salatu wassalam, që Allahu xhaleshanu nuk e dërgoi për asgjë tjetër vetëm se si mëshirë për gjitha botrat. Mëshirë jo vetëm për njerëzit, por mëshirë për gjitha krijesat. Ky dërguari Allahu xhaleshanu, të cilin sot dhe në gjatë këti muaj në format të ndryshme mundohme të përkujtojmë atë, ishte i vërtetuar me argumentet të qarta, ishte i vërtetuar dhe kishte ardhur me Kur'an të cilin Allahu xhaleshanu e bëri libër të fundit, shpallje të fundit hyjnore për mbar njerëzit. Madje për të kishin treguar edhe librat e shpallur nga ana e Allahu xhaleshanu tek pejgamberët e tij para ardhes së tij. Prandaj të ndërrohet të shikues, emisionin sonte ne kemi emëtuar është Muhamedi alayhiselam i dërguar i Allahut xhaleshanu, dhe do të mundohem në minutat në vazhdim që të çarsem se ky dërguar i Zotit a erdhë rastësisht apo ndoshta ka patur paralajmërime të mëparshme nga pejgamberët e mëdhenj, nga pejgamberët e cilët Allahu xhaleshanu pa dërguar para pejgamberit tonë Muhammed alayhiselatu wassalam, dhe përmendet gjithashtu edhe në librat e shenjta. Pra, sante me njëve dhe me ju, është Hafiz ndërruar nga Prizreni, imam në Xhamiën e Poshtës, Hafiz Daud Efendi Lezi. Hafiz, më s'keni ardhë. Më s'keni gjithë në orë këtë ndi. Hafiz, më të vërtet, ato ajetet të cilat i ledzua, sa do pak në abën që t'jemi në përkujtim të lindjes e Muhammed Mustafa a.s. Në përkujtim të ati mundi që dha pejgamberi a.s. për 23 vjetë që ishte i dërguar i Allahu xhaleshanu, por në të njëjtën kohë, në bënd që të kujtohemi se më të vërtet ky pejgamber i madh, ky dërguar i Allahut xhaleshanu, me gjithë ato argumente me cilat erdh, me gjithë atë Kur'an të cilin i sfidoi të gjithë njerëzit, i sfidoi madje edhe poetët më të mëdhtë të asaj kohe, bëri që të ketë argument se është i dërguar i Allahut xhaleshanu. Për fillim, çka mund ta thoni sa i përket temës tonë, a është Muhamedi alayhiselatu wassalam i dërguar i Allahut xhaleshanu, dhe cilat ishin, mund të themi, paralajmërimet e para të cilat erdhën madje edhe para lindjes së pejgamberit alayhi salatu wassalam? Po filloj me Bismillahirrahmanirrahim, në emër të Allahut mëshiruesit, mëshirbërësit. Falënderimet i takojnë Allahut xhaleshanuhu. Salavatet, selamet mbi profetin e tij, të dërguarin e tij të fundit, vulën e pejgamberëve Muhammedin alayhi salatu wassalam, mbi familjen e tij të pastër, mbi shokët e tij të ndershëm dhe mbi gjithë ata që ndjekin rrugën e tij deri në ditën e gjykimit. E falenderoj Këshillin e Bashkisë Islame, e falenderoj Radio Televizionin Besa, ju falenderoj juve vëlla koleg moderator i nderuar Magjister Faruk Efendi. Dua që të them se qëllimisht këtë temë e kemi zgjedhë të jetë temë tërheqëse, se në fillim deshta me emërtu programin Muhammedi a.s. i dërguar i Allahut. Sikur që e besojmë dhe jemi të bindur plotësisht se me të vërtet Muhammedi a.s. është i dërguar nga ana e Allahut. Por, që të jetë tema më tërheqëse dhe të jemi mesatarë, të shohim argumentet e pastaj në fund të themi me të vërtet Muhammedi a.s. është i dërguar i Allahut, po e fillojmë temën me pyetje: a është Muhammedi i dërguar i Zotit? Po e fillojmë me pikën e parë. Jemi në muajin 12, kemi 12 pika. Shumë janë argumente që argumentojnë, vërtetojnë profecin e Muhammedit a.s. se ai ishte halka e fundit e zinxhirit të pejgamberve nga ana e Zotit. Por ne kemi zgjedhur 12 pika të bukura, 12 pika ku shikuesit tan, shikuesit e radiotelevizionit Besa dhe gjithashtu edhe ndëgjuesit nëpërmjet radios nuk do të kenë monotoni duke i ndëgjuar këto pika të bukura që argumentojnë me të vërtet
se Muhammed a.s. ishte i dërguar i Allahut. Të fillojmë me pikën e parë, hebrejnët, jehudit, hebrejnët, e din dhe kanë ditur shumë qartë dhe sigurt se do të vjen një profet nga ana e Zotit, i cili do të jetë profet i fundit. Allahu Gjeleshanuhu këtë po e lajmëron në librin e ti. Dikush mundet me thonë, Allahu në Kur'an po thot, po a kanë qenë me dëvërtet jahudit, hebrejnët, asisoj si kur që thot Zoti, po ata kanë jetu edhe në kohën e profetit, edini fiset që kanë jetuar në Medine, fiset hebreje. Allahu po thot për ta, Ellezina atejnahumul kitabe, ja'rifunehu kema ja'rifune ebnaehum, sureja El An'am, ajeti 20. Atyre që i kemi dhënë libër, i starët e librit, pra hebrejnët dhe jahudit, e din Muhammedin a.s. e njohin shumë mirë, sikur që i njohin fëmijët e tyre. Dhe pejgamberi a.s. i ka sfidu dhe i ka pyetë, a e dini se unë jam i dërguar i Zotit, jehudit, hebrejnët, asaj kohë, kanë thënë po, e dim se ti je me të vërtet i dërguar i Zotit. Pra hebrejnët, si popull, e din dhe kanë prit me mallëngjim, me gëzim të madh, lindjen dhe dërgimin e profetit të fundit. Shtrot pyetja ani pse hebrejnët e Zotit nuk janë besimtar. Disa prej hebrejnëve në kohën e pejgamberit alayhis salam, të sinqertë që kanë qenë, që kanë pas dituri të thellë, kanë besu në Muhammedin a.s. dhe e kanë përqafu islamin. Shtrot pyetja ani pse të gjithë hebrejnët nuk e kanë pranu islamin. Sepse e kanë prit që i dërguar i fundit i Zotit të jetë nga loza e tyre, nga fisi i tyre. Ibrahimi a.s. ka patur dy djem, Ishakun në njërën anë dhe Ismailin në anën tjetër. Të gjithë profetët kanë ardhur nga loza e Ishakut. Ishaku, i biri i tij Jakubi, i biri i tij Jusufi. Dhe pas tyre kanë ardhur Davudi, Sulejmani, Haruni, Musa, Zekeria, Isa, Jahja. Kanë prit që do të vazhdon Allahu me atë tradit që ka fillu, ka me e dërgu profetin e fundit nga po ajo lozë, nga Ishaku deri te Zekeria, Jahja, Isa dhe i fundit gjithashtu do të jetë nga bite Israilve. Por Allahu a është i padrejt asesi. Ismaili i cili lindi në urrit në Mekke, për të cilin buroi uji i Zemzemit, u martua nga fisi Gjurhum nga Jemeni, urrit dhe u arabizu. Allahu Gjeleshanuhu nga loza e Ismailit në Mekke, kjo Mekke e cila gjithashtu përmendet edhe në Tevrat, në Tora, në Telmud, edhe në Injil, në Bibel, përmendet Bekke, sikur që Allahu e ka quajt me shkronjen B, inne ewele bejtin udhi alin nas, lelledhi bi Bekke, pra përmendet qyteti dhe kodrat e Bekkes, qyteti i Mekkes, ku do të dërgohet profeti i fundit. Allahu nga loza e Ismailit, nga djali tjetër i Ibrahimit a.s. e dërgon profetin e ti të fundit. Kur lind pejgamber a.s. dhe në moshën 20 vjeqare thot, unë jam profet i Allahut, ata jehudit, hebrejnët, e asaj kohë, dhe sot e kësaj dite nuk e pranuan Muhammedin a.s. edhe pse e dinin e njohnin si djemë të tyre, si fëmijët e tyre, ishin të sigurt dhe i shihnin faktet, argumentet, shenjat që me të vërtet ky është profeti i Zotit, por nuk e pranuan sepse nuk erdh nga loza e tyre. Hafiz, njëve thamë dhe më herët se Kurani familartë përmend disa vende në disa jetë që edhe pejgambert e më parshëm e kanë përmend ardhin e Muhammedit dhe Ahmedit. Por, konkretisht për dëshojmë dim, a ka patur edhe libra të shenjtë,
njëve i dim libra të shenjtë cilat kanë qenë, pra libra të katë libra të ndo, a ka patur për këtyre libra cilat të kanë përmend ardhën e pejgamberit e sallallahu alaihi wasallam. Të vazhdojmë me pikën e dytë, me të vërtet, librat para Kur'anit kanë përmend lajmin se do të vjen profeti Muhammed alaihi salatu wasalam ose me emrin tjetër Ahmed. Në kapitullin e 5 të Shir Hashirin, pra Shir e Shirin, këngë e këngëve ose poezi e poezive, i cili është një nga të 5 librat e Biblës hebreje apo këngët e Solomonit që e njohin edhe krishterët sot. Aty përmendet emri Muhammed. Dhe në këtë vend në Tevrat qartë me shkronja M, H, M, D shumë qartë theksohet emri i pejgamberit të fundit Muhammedit a.s. Një rabin kanë kërkuar nga ai që të lexon atë pjesë, pra The Song of the Songs, libri kapitulli i 5 verseti 16 nga kënga e këngëve, ku thot rabini shumë qartë Muhammed. Pra në Tevrat përmendet emri Muhammed alayhi salatu wassalam. Gjithashtu edhe ligji i përtërir 18 verseti 15 dhe 18 thot Zoti Perëndia yt do të krijoj për ty një profet si unë në mes teje dhe vëllezërve të tu. Atë keni për ta dëgjuar. Unë do të nxjerr për ta një profet nga xhiri i vëllezërve të tyre dhe do të vë në gojën e tij fjalët e mia dhe ai do të thot atyre të gjitha ato që unë do t'i urdhëroj. Dhe gjithashtu në Bibël, ja ku e kemi edhe Biblën, në Bibël Gjoni 14 kapitulli 14 verseti 16 thot dhe unë do t'i lutem Zotit, thot Isa a.s. Jezu Krishti, do t'i lutem Zotit dhe ai do t'ju jap një ngushëllues tjetër që do të qëndroj përgjithmonë me ju. Pra shëriati, ligji i Kur'anit, ligji me të cilin ka ardhur pejgamberi a.s. është ligj i cili qëndron gjithmonë deri në ditën e gjykimit në mesin e njerëzve. Nuk i vjen një libër tjetër i cili anulon. Pra ligji pejgamberit i cili do të qëndron përgjithmonë me ju është Kur'ani Kerimi. Do të vjen një ngushëllues tjetër. Gjithashtu këtë fjalë të Isait a.s. Allahu Gjelleshanuhu në surën Saf shumë qartë e ka regjistru në Kur'anin tonë. Fjalët e Isës a.s. Ua mu beshiran, unë jam si hariq dhënës, po ju jap myshde juve. Bi rasulin me një të dërguar, po ju jap si hariq. Jeti min ba'dismuhu Ahmed, i cili do të vjen pas meje me emrin Ahmed. Të fillojmë me fjalën si hariq. Për Biblën shpesh dëgjojmë disa versione, disa botime, dhe shpesh për Biblën thuhet lajmi i mirë. Të lexojmë disa versete thonë nga lajmi i mirë, nga libri lajmi i mirë. Pra Bibla vetë është lajmi i mirë. Pra myshde. Çfarë myshde e përmban ky Bibël, ky Injil? Përveç se myshden se do të vjen pejgamber i fundit, i cili është Muhammedi alayhi salam, me emrin Ahmed. Pra Bibla e ka emrin lajmi i mirë, si hariç. Myshde. Çfarë myshde e? Ardhja e Muhammedit a.s. është myshdeja më e madhe e cila gjindet në Bibël, për të cilin ka thënë edhe Isa a.s. se do të vjen pas meje. Emri ti Ahmed është në gjuhën latine Paraklitus. Paraklitus do të thot i lavdruar.
ata e kanë përkthy i lavdruar, po në Tevrat, në dhjatën e vjetër, ende ekziston, si kur që thash rabini, i cili edhe në Google kanë urdhëru që kompjuterit të citon atë pjesë të Tevratit, të dhjatës e vjetër, thot Muhammed. Emrin e qartë të Muhammedit, alayhi salam. Kurse pastaj kanë filluar ta përkthin atë emër. Emri nuk përkthehet. Emri është emër. Kanë përkthy Paraklitus i lavdruar, por prap nuk kanë mujt me fsheh cilësin e pejgamberit i cili i lavdruar nuk është tjetër pos Muhammedit i cili i bën hamd ati çdo gjë. Pra Ahmed, Muhammed është emri pejgamberit a.s. i cili është në Tevrat, në dhjatën e vjetër, edhe në Bibël, në dhjatën e re, dhe ky është pejgamberi a.s. Prej tash, duket se filluam të ndrojmë temën, a është Muhammed a.s. i dërguar i Allahut, të ndrojmë temën Muhammed a.s. i dërguar i Allahut. A fëzë me të vërtet në këto argumente që i përmendet qoftë në dhjatën e vjetër, në Tevrat, në Talmud, për qoftë në dhjatën e re, në Injil, në Bibël, na bën me të vërtet që të mendojmë jo vetëm ne që kemi besuar atë, por edhe të tjerët të cilët kanë dyshime rreth ti, edhe ata që nuk janë musliman, që di besojnë një pejgamberi të madh që ishte i vërtet, me mësime të sigurta, me mësime të qarta, sepse ato nuk i pruni as po ma jenë të kuan mil hava, nuk i pruni as nga vetvetja, as nga ajri, por ato i pruni një sol nga anë Allah Gjeleshanu. Hafiz, në atë kohë kur pejgamberi sallallahu alajhi wasallam pra lindi në atë shekull 5-6, të vërtet bota ishte në një katastrofë të madhe. Po them është fjala për katastrofën e moralit që jetonin pra në kushte shumë të vështira. Mbytyshin njëri tjetrin, llavrasja ishte e njohur mes njerëzve. Më pas mbytja e njeriut pafajshëm ishte bërë gjë e zakonshme. Vjedhja, fajdja, gjërat negative në shoqërinë asaj kohë, pra ishin bërë pothuajse pjesë e jetës së tyre. Dhe pikërisht në këtë kohë erdhi pejgamberi alayhisalatu wassalam si një person, si një njeri me mësimet e Zotit që ta ndryshoi këtë shoqëri. A mund të themi se edhe ky është një argument tjetër që duhet t'i besojmë. Edhe ata që kanë më dyshje duhet kthehen te kjo pikë, se ai është me të vërtetë i dërguar i Allahut xhaleshon që bëri kthes në anën e shoqërinë asaj kohe. Shumë bukur sqaruat edhe këtë pikën e tretë, do ta kalojmë së shpejti, vetëm t'ja shtojmë fjalën të gjitha këto që i përmendët, pra bota ka pas nevojë për ardhjen e një pejgamberi të fundit. Pas atyre sjelljeve të popujve dhe të shoqërive, tek romakët ishte një jetë shumë me dallim, pasanikët në një nivel, të varfërit në nivel tjetër, sklavët, gladiatorët ishin ata sklavë që dy luftonin kundër kafshëve ose kundër një tjetrit derisa përfundonte dy luftimi me vdekje. Gjithashtu edhe jeta në shoqërin persiane, e cila ishte superfuqin atë ko, edhe në atë shoqëri kishte dalime të mëdhaja në shoqëri. Pasanikët jetonin një jetë luksoze, të varfrit ishin në varfni të skajmshme, dhe ishte një jetë errësir pa dritë, errësir pa dritë, por me shpresë. Në gadishullin arabik gjithashtu gjendja nuk ishte më e mirë se ajo në shoqërinë romake ose në shoqërinë perse. Në shoqërinë e gadishullit arabik vajza, femra nuk kishte vlerë. Kujt i linte vajzë, a i kishte turp që të dilte nga shtëpia e ti, sepse shokët e ti me njëherë do të shtronin pytjen që ka të kalind. A i më thënë vajzë i vinte turp. Kishin padrejtësi ndaj vajzës
ndaj gruas, ndaj femrës, ndaj shoqëris në tërësi, ndaj të varfërve. Pra, kishte nevoj bota në atë ko, para 14 shekujve, që të dërgohet një profet i fundit nga ana e Allahut për të përmirësuar atë gjendje, për të ngritur të dëmtuarit, për të dhënë dritë asaj errësire që sundonte në ato shoqëri, në atë botë, në atë glob, në atë kohë para 14 shekujve. Afës, kur të flasim për personalitetin e Muhamedit alayhis salatu wassalam, neve gjithmonë themi si musliman që jemi që ai duhet të jetë model, mostër në jetën tonë, në çdo aspekt të jetës në cilin jetojmë. Madje ka raste kur hoxhallarët dhe dietarët të mëdhej thrasin që të jetojmë së paku disa çaste ashtu siç jetoi pejgamberi sallallahu alajhi wasallam, të vim në atë modestinë e tij, të vim në atë jetesën e thjeshtë që bëri ai, ashtu që të përjetojmë edhe njëherë pak nga ai mundim që pati pejgamberi sallallahu alajhi wasallam dhe t'ja kushtojmë disa minuta, disa momente Allahu xhaleshanu duke përkujtuar pejgamberin sallallahu alajhi wasallam. Dim shumë mirë se përveç njëve që kemi Muhammedin selam si shembull, në anën tjetër jahudit, hebrejt, pra e kanë Sulejmanin alayhis salam si shembull të tyre, por i kanë edhe pejgambert e tjerë Zoti Musën, edhe në anën tjetër krishterët, qoftë katolik, qoftë ortodoks, e kanë si shembull Zoti Isën alayhis salam ose si shton ata Jezu Krishtin. A duhet ta kenë të gjithë njerëzit shembull Muhammedin sallallahu alaihi wasallam, edhe neve duhet marrim mësim nga këta pejgamber që ishin të mëdhen dhe që ju dërguan popujve para edhe se pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Pra pika e katërt thotë se çfarë nevoje ka për dërgimin e pejgamberit të fundit Muhammedit alaihi salam, duke patur pejgamber para ti, e kemi Sulejmanin, e kemi Musajn, e kemi Isajn a.s. i cili është burim i dashuris, na mjafton ai, por pse me pas nevoj për dërgimin e pejgamberit të fundit? Sepse Sulejmani a.s. të cilin e dojnë hebrejnë shumë, të cilit tempullin e këti pejgamberit dëshirojnë ta shfaqin dhe ta zbulojnë në Jerusalem, Sulejmani pse mos të jetë shembul për mbar botën, për mbar njerëzimin? Sepse Sulejmani a.s. ishte mbret i biri i mbretit. Kur nuk e ka shiju varfërin, kur nuk e ka shiju urin, nuk ka qenë kur i varfër. Si mundet me qenë ai shembul për një të varfër i cilë don me duru? Unë jam i varfër, dua të duroj, ta marë shembul Sulejmanin, i cili ishte i dërguar i Allahut dhe të cilin e dojnë dhe e lavdrojnë dhe e lartësojnë hebrejnët e sodit. Sepse Sulejman a.s. kur nuk ka qenë i varfër. Isa a.s. a mundet me qenë shembul? Na mjafton Isa, nuk ka nevoj për Muhammedin a.s. Isa a.s. mundet me qenë shembul për një të ri të pamartuar, por një i ri i cili dëshiron të martohet, dëshiron të krijoj familje, dëshiron të bëhet prind dhe ëndron të bëhet ndoshtë edhe gjysh, si mundet me marë Isajn a.s. si shembul ky person i cili është i martuar ose donë mu martu, duke ditur se Isa a.s. kur nuk është martuar? Edhe në Bibel shkruan, edhe historia tregon se Isa a.s. nuk është martuar. Pra Allahu xhaleshanuhu e dërgoi Muhammedin alayhis salam me të gjitha cilësi. Ka qenë i varfër dhe i pasur. Ka qenë qytetar i thjesht, por ka qenë edhe udhëhec shteti. Ka qenë edhe i pamartuar, por edhe bashkëshort i martuar. Edhe prind, edhe baba, por edhe gjysh i nipave të tij Hasanit dhe Hysenit. Dhe kush mundet me thënë mum ka vdek nëna? As kush nuk ma din dertin tim. Pejgamberi Muhammed ta din dertin tënd, se dha ti ka vdek nëna. Mua më ka vdek babaj. As kush nuk e din halin tim, brengën time. Ta din Muhammed a.s. i cili i ka vdek edhe ati babaj. Dikush mundet me thënë një fjalë shumë të rëndë, shumë të vështirë, mua më ka vdek e vladi, askush nuk e din halin tim, ta din rahmetul lil alemin,
Ta din ai i cili është mëshirë për të gjithë botrat, se dhe ati Muhammedit a.s. i kanë vdek e vladët fëmijët. Pra në çdo aspekt nuk ka askush diçka me paraqit e mos me pas tek Muhammedi a.s. Pra pas ka nevoj Allahu Gjelleshanuhu që të dërgoj njerëzimit, njerëzit kanë nevoj për një pejgamber të fundit i cili i ka të gjitha këto cilësi që i përmendëm. Hafëz, në kohën kur ardhë pejgamberi alayhissalatu wassalam, ajo që na bërë një përshtypje më shumë, pra ishte e përhapur ignoranca më të madhe, mirë po nënën tjetër edhe poezia ishte në atë rangun më të lartë asaj kohe. Tash si dy paralele pothuajse, si të vjen ai plusi dhe minusi. Dhe pikrisht në këtë vend pejgamberi alayhissalatu wassalam pra u zgjodh nga ana Allahu xhaleshanuhu një person i cili nuk dinte shkrim e lexim. Por, në këtë kohë, në moshën 40 vjeçare, kur po i vjen Gjibrili a.s., po i thot fjalët e parë që i zbritën, lexo. Pejgamberi a.s. po i thot, si të lexoj. A mund të themi që edhe ky është një argument tjetër që vërtetëson, është vërtetësia se ai është i dërguar i Allahut xhaleshanu dhe një lajm të ri se mbaroi koha e errësirës dhe po vjen koha, po vjen shekuj, po vjen vitet e teknologjisë dhe shkencës. Me të vërtet, fjala e parë e zbritur pejgamberit Muhammed alayhi salam e tregon qartë se po vjen koha e shkencës, koha e zbulimeve dhe koha e teknologjisë. Me fjalën e parë Iqra, lexo. Allahu xhaleshanuhu po dëshiron me hap një flet të re njerëzimit. E jo sikur njerëzit primitiv që ishin para pejgamberit alayhi salam, të cilëve ju erdhi mrekulli nga i dërguari i tyre, sikur Nuhi alayhi salam e solli Allahu xhaleshanuhu Nuhit alayhi salam anijen me anë të cilës shpëtuan besimtarët. Musës alayhi salam ja dha shkopin me anë të cilit shkop kur e goditte shkëmbin, gurin, buronin 12 burime të ujit. Ose kur jam shon të detit, deti hapej dhe bëhej rrugë për besimtar. Isa alayhi salam, i cili me dorën e tij kur e ka përkëdhel të verbërin nga lindja i verbër, ja ka sjell të pamurit dhe ka shëru njerëz me smundje të lëkurës dhe ka ringjall të vdekurit, po të gjitha këto bi idhnillah, me lejen e Allahut xhaleshanuhu. Nëse i themi të tjerëve, ne dëshirojmë me pa se si Isa a.s. e ka ringjall një të vdekur, sot po dojmë me pa, thojnë ajo është një histori cila është përjetuar dhe ka kaluar. Dëshirojmë me pa shkopin magjik të Musait a.s. prapë përgjigje njëjtë, ajo është një histori e kaluar. Por Kurani me fjalën Iqra, lexo, me lexim kime pas teknologjin, zbulimin e të gjitha gjërave që i nevojiten njerijut. Pra, fjala e parë e Kur'anit lexo, tregon se me të vërtet pejgamberi alayhi salam është i dërguar i Allahut, sepse po vjen koha e zbulimeve, koha e teknologjisë, sa shpejt është duke përparuar teknologjia, çdo ditë ndoshta përparon nga një hap teknologjia me librin e fundit. Lexo Kur'ani, thot studio, hulumto, lexo. Thojnë të ata të cilët nuk besojnë, në surën Fussilet përmendet fjala e tyre 26, wa qala alladhina kafaru la tasma'u li hadha al-Qur'an walghaw fihi la'allakum taghlibun. Than ata që nuk besuan, mos e ndëgjoni këtë Kur'an dhe bëni zhurm kur të lexohet Kur'ani nga pejgamberi Muhammed ose nga dikush nga shokët e tij. Që kështu që të ngadhnjeni kundër Kur'anit. Pse me bë zhurm? Pse me parandalu njerëzit, mos shkoni te ky njeri, mos e ndëgjoni se çka flet? Sepse me leju
atë person të huaj me ndëgju Muhammedin, duke lexuar, duke cituar ajete kuranore, ai me njëherë po e pranon islamin. Dhe po thot, po fascinohet me bukurin dhe sintaksën e bukur të Kurani Kerimit. Dhe po thot, ky Kuran nuk është fjal e njeriut, por është fjal e Allahut Gjelleshanuhu. Atëherë, janë befasu, janë qudit, janë fascinu njerëzit nga sintaksa kuranore dhe nga bukuria letrare e Kuranit. Po sot bota nuk din gjuhën arabe, por sot po e fascinon botën ana shkencore e Kuranit. Prap të njëjtën luft janë duke zhvilluar armiqt e Islamit. Allahu i udhëzoft, duke thënë mos e ndëgjoni këtë Kur'an, duke na e shpik neve, duke na paraqit, duke na servu botës islamofobin. Friksohuni nga Islam, mos e ndëgjoni Islamin, mos e ndëgjoni Kur'anin, mos i hapni veshët e juaj Kur'anit, sepse ky Kur'an thirr në gjakderdhje kinse, thret në luftra, thret në padrejtësi. Ata këtë luft e kanë të trasheguar nga para arthit e tyre, duke paraqit një penges, mos e ndëgjoni Kur'anin, sepse po e din se kush po e ndëgjon, kush po e lexon Kur'anin, embrioni se si po zhvillot në barkun e nënës, malet, kodrat, dhe të gjitha ato mrekulli që i ka Kur'ani, që i ka në brendin e saj, ky libër i madh i Allahut Gjeleshanuhu, vërteton se ky libër është shpallje nga ana e Allahut Gjeleshanuhu. Pra vetë Kur'ani, libri i Zotit, të cilin e kemi para duarve në shtëpi tona, është argument se Muhammedi a.s. është i dërguar i Allahut Gjeleshanuhu. Hafës kërë përflasin për argumentet që me dëvërtet janë mbinëse dhe vërtetojnë profecinë Muhammedi a.s. si që ishte ky Korani, prezbitja Koranit të kaj, ka dhe argumentet tjera, pa dyshime argumentet e tjera, pa numërte të cilat vërtetojnë profecinë e ti. Ma dje ka disa për argumenteve ku të regohet për disa prej mugjizeve ose mrekullive që i ka ndodhur pejgamberit sallallahu alajhi wasallam dhe nuk mund të ndodhë dikujt tjetër. Dhe gjërat që na bëjnë të mendojmë kur këto mrekulli i ka ndodhur pejgamberit sallallahu alajhi wasallam dhe njerëzit për rreth tij besuan në atë kohë, ashtu vështirë në atë kohë ignoranca kur ishte në kulminacion, në atë kohë kur idhujtaria ishte më së përhapur dhe në ditët e sotshme është e kundërta e kësaj. Në këtë pikë, çka do të thoni për ato mrekulli, mucizët të cilat i ndodhën pejgamberit sallallahu alajhi wasallam dhe të cilat vërtetuan profecinë e tij? Pika e gjashtë flet mu për këtë që e thate edhe ju. Përshëndetja e gurit dhe e drurit që ja bën të dërguarit të Allahut Muhammedit alayhi salam. Pra ka qenë një mrekulli, përshëndetja e gurit dhe e drurit. Ashtu. Para se me uzgjodh pejgamber a.s. si i dërguar i Allahut, para moshës 40 vjeçare, kishte ndodh pejgamberit a.s. që me ndëgju një zë, Esselamu alejke ja Rasul Allah. Përshëndetja e Allahut, paqja e ti dhe përshëndetja i me qoftë mbi ty, o i dërguar i Allahut. Pejgamberi po thot, unë jam këthy dhe nuk kam par njëri. Dhe pastaj e kam kuptu se filan guri, filan druri më ka përshëndet me selam. Kjo ndoshta nuk është shumë bindse, por në libër të historisë e pejgamberit a.s. të regot se si një njëri ka ardhë dhe ka kërku, ka thënë, unë dëshiroj që të bindem se je ti i dërguar i Zotit. Thot, çfarë dëshiron që të argumentoj për ty, që të bindesh se unë jam i dërguar i Zotit? Thot, nëse ky lis të dëshmon se je i dërguar i Zotit, unë do të pranoj islamin dhe do të bëm musliman. Pejgamberi alayhis salam e urdhëron atë lis dhe ai lis, duke lëvizur djathtas dhe majtas,
duke dalur nga rënja e ti, duke dalur nga toka, e qan tokën dhe vjen te pejgamberi alayhis salam dhe i thot assalamu alayke ja rasul Allah, paqja qoft mbi ty o i dërguar i Allahut. Edhe lisi, edhe guri, çka po du me thon me këtë? Edhe guri, edhe lisi e kanë pranu Muhammedin alayhi salam për të dërguar të Allahut xhelleshanuhu. Kurse një pjesë e njerëzve me mohimin e Muhammedit alayhi salam po dëshmojnë se zemrat dhe mendjet e tyre janë më të vrazhd dhe më të fort se guri dhe druri. Pas këtyre të gjitha argumenteve, pas argumenteve shkencore në Kur'an, vetëm ai cili e ka zemrën gur apo e ka trupin si lisi nga druri pa ndjenja, ai vetëm mundet me mohu pejgamberin e Allahut Muhammedin alayhi salam. Dhe e kemi një argument tjetër, pikën e 7. Këtë pikë e kemi përmend edhe në ligjëratat e Ramazanit. Vdekja e të birit të Muhammedit alayhis salam Ibrahimit. Kur vdes i biri i Muhammedit alayhis salam nga Maria, e cila ishte kopte. Kopt janë një popull në Egjipt të krishterë dhe janë ortodoks. Kjo ishte Maria el-Kiptie, Maria kopte nga Egjipti, e cila vjen si dhurat, si sklave pejgamberit alayhis salam. Pejgamberi alayhis salam nuk e trajton Marien si sklave, as si shërbëtore, por e marton. Dhe lind nga të dytë, nga Muhammed a.s. dhe nga Maria, një fmi, një djal, një mashkull. Pejgamberi a.s. emërton Ibrahim. Pejgamberi a.s. kishte pas mundësi me emërtu me emrin e stërgjyshit të ti. Kur filluam dhe e përmendëm lozën e pejgamberit, a i vinte nga loza e Ismailit. Kishte pas mundësi me emërtu djalin e ti Ismail, sepse unë rjedhin nga stërgjyshi im Ismail. Por Maria ishte krishtere, ajo e ka lozën nga Ishaku, që thamë krishtert dhe jahudit, pejgamber që i ka dërgu Allahu nga të dy anët, nga Ishaku. Ajo ndoshta kishte pas dëshirë me emërtu djalin e sa Ishak, ose Jakub, ose Jusuf, ose Musa. Allahu Gjeleshanuhu, qfar mëshire ja ka dhuru zemrës e Muhammed a.s. Qfar menquri ka gjetë një pik të përbashkët dhe e ka emërtu. Nuk kanë ndodhë kjo konflikt ne të cilin po e shfaqim njerëzve. Nuk kanë ndodhë, për pejgamber a.s. nga menquria e ti e ka emërtu të birin e ti Ibrahim. As stërgjyshi im, as stërgjyshi yt, por baba i stërgjyshi tim dhe i stërgjyshi tënd Ibrahimi është emri i djalit ton. Pra me gjet pikën e përbashkët është metode pejgamberit Muhammed sallallahu alaihi wasallam. Dhe një ditë ky Ibrahim, i biri pejgamberit alaihi salam, vdes, i biri të dashurit të Allahut. Pse? Që të bëhet yrnek për ata që humbin e vladët e tyre, qoftë në Turqi, qoftë në Kosovë, në luftën e fundit. Pejgamberi a.s. është shembul për ta që se si duhet me duru një prind kër i vdes e vladi. Kër i vdes atë dit e vladi, Muhammedit a.s. i biri i ti, Ibrahimi, atë dit bët eklips i djelit. Disa prej shokve të ti thojnë, ja edhe qieli është pikluar, edhe djeli është mërzitur për vdekjen e të birit të pejgamberit të Zotit, profetit të Zotit. Pejgamberi alayhi salam ngjitet në mimberin e tij dhe thot: "Dielli dhe hëna janë dy fakte prej fakteve të Zotit që argumentojnë ekzistencën e Zotit. Nuk zihen për lindje apo për vdekje të ndonjë personaliteti të rëndësishëm. I ka ardhur koha me uzon, e ka lidh eklipsin e diellit me një llogari, me një llogari, jo me llogarit që më ka vdek mu djali, por e ka lidh me llogari shkencore, duke treguar se eklipsi bëhet
me kohën e saj, nuk ka lidhje me vdekjen e disa personave. Kur e lexon një amerikan këtë fragment nga jeta e pejgamberit alayhi salam, thot ky njeri nuk është gënjeshtar, nuk është mashtrues, nuk është sharlatan. Me pas qenë sharlatan gënjeshtar, ai vetë kishte shfrytzu eklipsin e diellit, më thënë ja, dielli u mërzit për djalin tim, por jo e lidhi me llogari shkencore e jo me vdekjen e dëbirit të ti Ibrahimit. Muhammedi alayhi salam gjithashtu është i dërguar i Allahut. Argument për këtë janë karikaturat në vitet e fundit që i kemi pa kundër Muhammedit alayhi salam. Thot një fjalë popullore, molla e pjekur sulmohet. Pra, pse nuk për sulmoj një person tjetër, por Muhammedin a.s. Kur'anin, kanë frikë se kush e lexon jetën e ti, a i do të bindet se me dëvërtet a i është i dërguar i Allahut Gjeleshanuhu. E kanë paracit si të pa kulturuar, të pa civilizuar, kurse a i ishte në kulmin e kulturës dhe të civilizimit. Bashkëshortja e ti, Aisha radiallahu anha, po të regon, po thot isha në ditët e menstruacioneve të mija dhe kam pir uj nga gota. Pejgamberi i dërguar i Allahut e merr atë got dhe shikon ku e ka pi Aisha ujin. Mu në atë vend ku i ka vendos ajo buzët, pejgamber a.s. e pin nga aj vend ujin, nga gota, për me tregu një civilizim, një kultur të lartë, duke ditur se disa popuj në ditët e menstruacioneve të bashkëshorteve të tyre i largonin gratë e tyre nga shtëpia. Kjo është një nënçmim për gruan, kurse pejgamber a.s. jo me fjalë, jo me i thënë gruas së tij, unë nuk po neveritem prej teje, nuk po gërditem prej teje, por fjala ndonjëherë është e vrazhtë, e tepërt. Duhesh me tregu me gest, me vetë, me vepër. Po e pin ujin, ky njeri të cilin po e paraqesin të pa kulturuar, të pa civilizuar, po e pin. Kush e bën sot në shekull 21 këtë gest? Gjesti është i rëndësishëm e jo fjala. Me gjest, me vepër, do të me tregu dashurin dhe vlerën që ja jep dikujt. Sikur Ebu Bekri që e bëri të njëjtën gjë pejgamberit alayhi salam, kur arritën në Medine, disa nga Medinasit menduan se Ebu Bekri është i dërguar i Zotit, pejgamberi. Por Ebu Bekri me fjalë me thënë, unë nuk jam i dërguar i Zotit, kjo është sikur një mendje madhësinta nga Ebu Bekri, më thënë, keni mendu se unë jam pejgamberi Zotit? Jo, unë nuk jam, po jo me fjalë, me gjest, e hoqi mantelin e ti, gjyben e ti, dhe i bëri hije pejgamberit a.s. dhe kuptuan se ky është i dërguar i Zotit e jo Ebu Bekri. Dhe një civilizim tjetër nga pejgamberi a.s. ku thot me afru një kafshat të ushqimit në gojen e bashkëshortes është sadak, është lëmosh. Sot po shohim në martesat të ndryshme, në salat të ndryshme, në Evropë, tash, në këto vitet e fundit, në këtë dekadat të fundit, në shekullin e fundit, se si njëri tjetrit një pjesë të tortës po afrojnë. Ai bashkëshortes, bashkëshortja, bashkëshortit të saj. Këtë e ka thënë pejgamberi alayhis salam, i afru kafshatën e ushqimit, një pjesë të ushqimit në gojën e bashkëshortes, është sadak kjo. Ku është marrë? Është marrë nga pejgamberi Muhammed alayhis salatu wassalam, i cili ishte në kulminacionin e kulturës, dhe kjo tregon se pejgamberi është me vërtet i dërguar i Allahut xhelleshanuhu. Pika e 9. Vall pejgamberi a.s. a i ka trilu këto ajete, këto sure, këto kaptina, këtë Kur'an. Mos e ka marrë prej dikujt. Mos e ka trilu nga mendja e ti. Me pas
shpik pejgamberi alayhiselam nga vetvetia e tij, nga hamendja e tij. Allahu xhelleshanuhu, dikush po thot se un jam i dërguar i Allahut dhe Allahu po hesht, po toleron, po e vazhdon që ai me vazhdu me rrenat e tij, me gënjeshtrat e tij asesi. Allahu xhelleshanuhu në emër të tij dikush me marr para me një çek me në shkrimin tënd, a nuk reagon? Reagon. Po Zoti si mos me reagu me pas qenë pejgamberi gënjeshtar, mos me pas qenë ky Kur'an libër i Allahu xhelleshanuhu. Allahu kishte me reagu, por nuk reagoi sepse ky Kur'an është fjala e Zotit dhe Muhammed alayhiselam është i dërguar i Zotit. Allahu në Kur'an, në surën El-Haqqa, ajetet 44-46, thot: "Walau taqawwala alayna ba'd al-aqawil, la'akhadhna minhu bil-yamin, thumma laqata'na minhu al-watin." Ky Muhammed alayhi salatu wassalam, paqja e Zotit qoftë mbi të, me pas të marrim si shembull, me pas trillu fjalë nga vetvetia e tij, ne kishim kap me forcën tonë, thot Zoti, dhe ja kishim kput damarin e qafës. Edhe ky është një argument tjetër se Kurani është fjalë e Zotit. Damari i qafës kur kputet, kputet lidhja kok, trup, tru dhe trup. Nëse kputet ky damar, njeriu vdes. Pra, me pas trillu, ne ja kishim kput damarin e qafës dhe nuk kishte me jetu ai. Në ditën e parë, në moshën 40 vjeçare, kur tha un jam i dërguar i Zotit, kur tha më ka zbrit Allahu, lexo në emrin e Zotit tënd i cili krijoi gjithçka, në ditën e parë Allahu nuk kishte me toleru. Por derisa u kompletu Kurani, el yawma akmaltu lakum dinakum, sot u kompletova juve fen e juaj, u atmemtu alejkum ni'meti, dhe e plotsova begatin time, islamin, fen, u raditu lekumul islam e dina, dhe jam i knaqur që islami të jetë fe për ju, kur u kompletu Kurani, libri i Zotit, Allahu xhelleshanuhu, e la që pejgamber a.s. me kry misionin e ti, pra me pasjen gënjeshtar, në ditën e parë, Allahu nuk ishte me leju që ky njeri të jetoj, por u kompletu jeta e ti me Kur'an. 10 libri i Michael Hart, i cili ishte i krishter, libri i ti personalitetet më me ndikim në historinë e njerëzimit. I pari është numër 1, Muhammed a.s. me merita që i ka pas. Dhe pika 11, reçatet e namazit argumentojnë se Muhammed a.s. është i dërguar i Allahut. 4 reçate i ka sabahu, 13 i ka jacia. Neve na u ka duk si diçka e kundërt, diçka e pakuptueshme, si sabahi 4, në fund të ditës, pas ditës së lodhshme, me i falë 13 reçate. Sot mjekët pëthojnë në mëngjes, pas gjumit të qetë, pas të rahurave të zemrës që keni pas të nga dalsuara, mos e angazhoni veten me një fiskultur të rëndë. Shumë prizrenas e din se si disa nga prizrenasit kanë mbet në mal duke ecur pas namazit të sabaut. Pra, angazhimi tepërt në saba nuk është i lejuar, angazhimi në fund të ditës një fiskultur për trupin është diçka e lavdruar. Për këtë 4 reçate i ka sabahu dhe 13 i ka jacia, dhe për në fund inshallah do të jemi prej atyre që do të pim nga uji i Keutherit, nga dora e pejgamberit alayhiselam, i cili thot gotat e Keutherit janë sikur yjet. Pse nuk ka thon sikur rëra? Sepse sot shkenca po thot yjet janë më shumë se rërat në brigjet e oqeaneve alayhi salatu wassalam. Pra të përfundojmë duke thënë se me dëvërtet Muhammedi alayhi salam është i dërguar i Allahut. Afëz me dëvërtet të argumentet fundit që i përmendet, qoftë ato mrekulli, mucizet nga ana Allah xhelleshanuhum, po qoftë dhe përmendja ti në librat e shenjt të cilat i zbritin pejgamberve para ardhës pejgamberi salatu wassalam, por edhe këto argumente tjera
që sot pak na bën të mendojmë për madhështinë e tij, na bën të mendojmë për vërtetësinë e tij, duhet na lënë sa paku një farë shaje, një farë na lën një farë përshtypje në zemrat tona se me të vërtetë ai ishte i dërguar i Zotit dhe gjithë ata që kanë pas me dyshje, pas ty argumente dhe shumë shumë argumente tjera nuk ka vend për dyshim. Falënderit edhe njerëz për kohën që gjetë të ardhë dhe sonte sa do pak munduam t'ja japim hakun argumenteve rreth dëshmisë së profecisë së Muhamedit sallallahu alajhi wasallam këtë muaj ku ne po përkujtojmë lindjen e tij në forma të ndryshme. Falënderit. Unë ju falenderoj. Të ndërruar të shikues, për në fund nuk na mbet asgjë tjetër, vetëm se të dëshmojmë pas gjitha këtyre argumente që i dëgjuam për vërtetësinë e pejgamberit alayhisalatu wassalam, për profecinë, vërtetësinë e profecisë së tij, dhe gjithnjë duke munduar që njëtën tonë ta kemi atë model, ta kemi atë shembull dhe të shkojmë pas hapave dhe pas mësimeve të tij. Duke ju përshëndetur me përshëndetje më të mirë dhe me shpresë të takojmë në misionin tjetër të radhës. Assalamu alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Faleminderit.